Dita botrore e fëmijës shënohet sot ndërkombëtarisht si Dita Universale e Fëmijëve në gjithë botën, ditë në shkimit të Konventës së Kombeve të Bashkuara për të drejtat e fëmijës. Të drejtat themelore në të cilat bazohet Konventa dhe pa të cilat as të tjerat nuk mund të realizohen, janë e drejta e jetës, qendresës dhe zhvillimit, e drejta e mosdiskriminimit, respektimit të interesit më të mirë të fëmijës dhe rëndësia e mendimit të fëmijës. Kjo ditë shënohet me manifestime të ndryshme, ka thënë kështu psikologja Fetie Bajrami nga Preshevë këta fëmi zakonisht të festojnë si një dit festive, por është një dit sensibilizime ku gjithë fëmi të botës kërkojnë që të njën të drejta të tyre të mos bot abuzim dhe dhunë, dhe thonë daj këtyre fëmive. Dhe një kësish kjo fest festohet edhe tek ne me aktivitetet të ndryshme, ndryshme nga protesta që i bëjnë të rriturit, Këto protesta i shprejnë duke bërë aktivitetet të ndryshme sportive, kultur, kulturore, artistike, me koncerta, apo me ekspozita të ndryshme për fëmi. Uroj që kjo ditë festot edhe tek ne të largohet dhuna dhe i fëmive dhe thjesht të cilësohen si një dukuri shumë shumë e busë, shumë e bukë, shumë e mirë, një krejes që me të vërtet javlen të shmohet. Kjo datë synonte informimin e tyre për konventën e të drejtave të fëmive, të drejta dhe garanci që nje kjo konvent, si dhe të përcilte mesajin se ata kanë të drejtësi të gjithë bashkëmushatarët e tyre.